Gjykata Supreme e Shteteve të Bashkuara ka vendosur se raca nuk mund të konsiderohet më një faktor në pranimet në universitete. Vendimi historik i jep fund politikave 10 vjeçare mbi të ashtu quajturin aksioni afirmativ. Presidenti Biden ka dalë kundër vendimit. Ndërsa talenti, kreativiteti dhe puna janë të përhapura kudo në këtë vend, shanset e barabarta nuk janë kudo. Ndaj ne nuk mund të lejojmë që ky vendim të jetë fjala e fundit. Vendimi i Gjykatës Supreme, e kontrolluar nga konservatorët, kërcënon të përçajë vendin. Jam e shqetësuar se kjo do ta kthejë Amerikën pas, se do të kufizoj shanset e studentëve me ngjyrë dhe do të kufizoj progresin që kemi parë në dekadat e fundit. Ndaj jam e shqetësuar. Dhënia funde preferencave racore në pranimet e kolegjeve është një rezultat që shumica amerikanëve të gjitha racave do ta festojnë. Një universitet nuk ka diversitet real kur vetëm mbledh studentë që duken ndryshe, por vijnë nga rrethana të ngjashme dhe kanë të njëjtin mendim. Kamala Harris, e para zëvendës presidente me ngjyrë në historinë amerikane, e quajti vendimin e Gjykatës Supreme si të verbër ndaj historisë, pasi rrëzoi aksionin afirmativ për pranimet në kolegje.